Atëherë, këta janë katër gjevahirët e rinjë të përputhen. Kemi, më falni vetëm pak, kemi Muratin, Mario, Endi dhe Jurgen. Mirë se erdhët në përputhen. Faleminderit. Si ndihesh, Murat, me filloj me ty? Hyre me këmën e mbarë, hyna me këmën e djathtë. Takim, po, shumë mirë. Shumë faleminderit për gjithçka që dhash, që më dhat për këtë emision. Po mirë, tani ndihesh kështu, ke një, ishte kjo një shtysë energjie për ty që bëre gjën e duhur, sepse sapo futa këtu brenda në garë me tre djemtë të tjerë, goxha simpatik, ti fitove kërcimin e parë. Ndihem si privilegjuar. Bravo Murat, bravo, qëndro kështu deri në fund. Mario. Sa erdha me hoqën këmishën. Po, Mario erdhi, hoqi dhe këmishën, ndërkohë Mario ti mbase nuk e di por ti ndave edhe një çift. Ishte Sergio, ai që ndërkohë që Mario zbërthente këmishën dhe Saidja, jam dhe unë pak fajtore këtu, më duhet ta pranoj, tha hiqe këmishën. Sergio i tha Saides, ti me mua, por nuk do ta diskutojmë tani këtë gjë. Mario, që ta dish që ke je futur në studio dhe ke shkaktuar trazira, prandaj ta thash. Mos të triten veshët. Jo. Si ndihesh? Që ke emocionuar, po mirë. Kur ishte momenti që tha unë do futem për puthen? Po kur po e shika shpina televizori. Thash po. Edhe kur e pe atje jashës, po qullosim gjë, ha? Jo, thash pse jo, ta provoje. Mhm. Mm, sa vaj qatë me qatë? Dhe thash, Saida, edhe Gabriela mirë është. Edhe... Po tani, am djove të parë për fola, 27. 27? Hajde, vazhdo, kusht pëlqen dhe tjetër? Ha? Kusht pëlqen dhe tjetër? Po tre janë, të tre janë të mirë janë. I ke parë nga televizori dhe ato të tjera. Falë? I ke parë nga televizori dhe ato të tjera. Për ja, vila, po, po. Dhe qa veqorisht të kam pëlqyër ty të këto gocat? Se të dikisht, të të një, Gabriela është... Gabriela është njërë me mame mosh nga ty. Po, e di, e di. Të të një, si ku të më zjedhë është ty, vla, jo, jo. Të po të pjesim o të adimu. Okej, okej, po... Nuk e di, si ku... Qa aprova, mëse, qaj t'i? Ja, sigur që keni problem, keni halë, në gjithë. Ndo është ako. A e ke pa program? Qiko, ma, me radhë, se mund të pashë, që kur t'kem një plan të gjithë qunave që kemi. Qika, pëse drejtoni tani? Të gjithë qunat e ri ishin palosur këshu nga njëri tjetëri, dhe gjithë të tjerët ishin shtyrë këshu nga njëri tjetëri. Janë dy fortesa aty. Që shumë mirë bëni, dilin i për në mbrojtje njëri tjetëri, sepse këta ju hanë, okej? Dhe thënë kjo, kalojmë tek, ndihme si Batmanit, Endi, mirë se erdhe në përputhen. Thank you, thank you. Që ardhë të shpëtosh vajzat, këtu të qarë do bësh ti në përputhen? Ka marrë shpëtoj gozat nga qunat, po shofë shumë aliancë me disë qunat, edhe kundra gozat. Edhe kam vure që qunat mërziten se gozat nuk tregojnë të vërteta, o besoj që ne du t'a fitojmë të vërtetën a një femër, jo t'ja marim me dhunë. A e shofim, dhe shofim. Komal se do të shpëtojmë edhe ty nga intrigat të nëjë femërin. Te Tupaku e ke gjuar të shprejem. Probleme të një gjithë dhe. Te Tupaku e ke gjuar të shprejem, që do në shpëtosh në ato nga ne. Nuk e kuptoj, si do t'i shpëtosh ti ato nga ne. Si do t'i shpëtosh. Cila është arma jote që do të ashtosht të nga në? Me ta shpjegu dhe s'do më kuptoj, adë. Më pas ke parë me vëmëndja shumë televizor. Po unë sërija shumë, rri qik më shumë. Më në qik më këte nga poshtë. Ti nuk ishë pëton do të këton nga ne se ne kemi 2 muaj këtu, po lëm gjdoj gjë për ato vajza. Ti esh i sigur me ato shprejet e Tupaku dhe ti ndim si Batmani. Nëse ti e ndim si Batmani, ta dish që unë kam një qëtë shumë të madhe këtu, ushtarësh që sakrifikuan për ato vajza dhe bëjnë përdo gjë gji. E di që më pëlqen buqo. Tell me gji. I will tell you gji. Më pëlqen që më ke vu në shinjese dhe kjo gjë mirë, atë. Nuk kishe nevoj pëse të vje me spatë madhe këtu të shpëtoja ato nga ne, mund të bëje një sjellje më të ishme në respekt nga neve. Atë e di unë, pra nuk e di ti. Po këtu, si që ke pakë, kush nuk respekton këtu, i pari jam unë që uja përgjigjet. Këshu që herë tjetër bëj kujdes në shprejë, këshu e fiton respekt, si për ne dhe për ato vajzat atje. Se s'na bëndot ne ti herojnë këtu, ti e ndim si Batmanit, unë kam qëtë në time. Apo jo? Po ushtrisë ku dhe bëj kujtës. Po drejtosh mua? Okej, ndërkoj që Endi dhe Aureli debatoj, shikoni pak vajzat si ju shikojnë.
dashuri. Sa ide po e nis nga ty, me që se patë edhe atë situatën me Sergjo të pëlqen, kur i shikon këshu që zihen, që duan të shenjojnë teritorin. Mu të kemi një mikrofon për sa ide, ma e për mua. Me pëllja morin Sergjo. Ska gjithë Sergjo Amir Orianit edhe këshu. Mikrofon e vete. Ma thojt një herë? Po shikojmë djemë të ri që janë futur. Më specifikisht, endi debati me Aurelin përfshijet edhe Sergjo. Si ju duket ku shikoni këta djemë? Ska lidhe se unë përfshiva lidhe me gocën. Ska lidhe që djali ri fut qonat në fillimin e vetë ku ajo ka artë për gocën, ska artë për qonat. Ka artë për qonat, bujrum për... Tanë dhe ne të kthejnë e këshu se me kuris. O vla, unë bëra observim edhe i kthejnë apërgjitë. Nuk të kuptova shumë qartë observimin të atë, tjeshtë nga përmene ne më nuk në kemi. Tani qunat po ndjenë konkurent me njëri tjetrit, po normal e që nga përqen kjo gjë. Po? Qa të përqetim? Që shke folur shumë? Që ke? A ty ti qa të përqetim? Pra ne jemi në përpuza. Përqet kesh konkurent në odhe? Po. Një mëse e ke një më pak të Sa i të shumë një e hapur dhe je kurioze për të njohur djemë të rinë që kanë ardhur. Po, pra ne kemi ardhur. Po, okej, Gabriela? Deri diku po. Je kurioze për të njohur, apo të pëlqen këtë tensioni i krijuar mes djemëve? Po, edhe këtë tensioni më pëlqen pak. Me gjelozi e nisi, Gabriela? Mos më bënë që këtë toksike më shumë kjo, po, më pëlqen. Por sërish ke dhe interes për djemë të rinë. Pak. Do na bësh gjithë gjelozë, o, Gabriela? Do na bësh gjithë gjelozë këtu, jo vetëm këtë këtu. I pari ti. A da unë, po normal. Po më pëlqen moj. Po e mbajtë mbaja. Okej, e kalojmë dhe Endin që u fut, jo, djemë do të mbarojmë diskutimin, Endi u fut me shpatat e mprejura mirë, edhe mesa duket nuk ka për që një futje jo e letë në program, dhe kalojmë tek Jurgeni. Shëndetje. A është Jurgeni djali me i vogël në të studio? Jurgen, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Okej, duke marrë shkasë edhe nga mosha, kam përshtypjen që ke edhe ti një target të ndin kur ke vendosur që të vish në program? Cila nga vajzat të ka ngacmuar më tepër që ke thënë, okej, unë do marrë rrugën për në Tiranë dhe do futem në përpusan? Mosha së është kufizim, sepse unë kam pas marrëdhënie edhe me gocë më të mëdha se vetja. Ke patur lidhje? Po, shumica e lidhjeve kam pas me gocë shumë më të mëdha se vetja. Kam pas një eksperiencë me një gocë që ka qenë 8 vjeçë më e madhe se unë. Sa vjeç? 8 vjeçë më e madhe se unë, edhe distanca e lidhjes ka zgjat 4 vite, kështu që. Pa shiko, Jurgeni. Okej, do të thonë një hapo për gjitha vajzat që janë këto. Po, pse jo. Okej, dhe do luftosh njësoj. Njësoj. Me të gjithë djemt. Sigur t'ishe një mosh me ta. Po, kjo ka marrë në paqe, ka marrë në paqe. Atëherë, duke i uruar disa ardhjen djemve të rinj, lufta është e hapur dhe fillon. Tani, suksese në rrugtimin tuaj dhe kalon pak për një opinion nga Neda dhe Castro. Faltoria ime. Neda, e filloj me ty. Djemë të rinjë, potencial po apo jo, kërcënim po apo jo? Potencial po, kërcënim po, më pëlqen shumë, të katërt janë të ndryshëm. Të katërt kam përshtypjen unë që duke filluar nga Endi, diti si të tërej që vëmendjen të vetja e ti. Kini parasysh çuna që po të ishit në një lojë për shembull Big Brotheri, sondi i keni dhënë, ja keni falur vëmendjen e Endit dhe tani edhe nëse këto goca nuk kanë dashur ta shikojnë e panë me zor se e bët ju debatin me Endin. Por jo vetëm ai, të katër janë këtu në vend parë. Të katër janë karakteristika të ndryshme. Aureli filloi të debatojë edhe me Marion, shpresoj që Marion mos e nisë si Giselën, të lutem jepi pak kohë. Të ambientohet edhe të kapi një cik ritmin. Murat është shumë interesant, djalë shumë serioz, mendoj që do ketë shumë për të dhënë. Edhe Jurgeni është vërtet ajo që mosha është vetëm numër, mund të jetë vërtet më i vogli, po mund të jetë disa i speci kuq që pyesim atëherë sa i den ti vëmë në i kështu në i frut ose në i perime këtyre çunave. Ai mund të jetë një speci kuq nga të katër. Si mosh, shok. Këshillun që të katërit të bëhen bashkë për një fejmën, se ndryshe një ka një dhe e kanë shumë problem. Dhe da kena ta problem? Ma mirë të bëhen të katërit bashkë, koalicion. Si të njërë? Për me zgedhë një dhe të shofen... Dhe të të bëhen dajnë atë të që të zidhe për të ndojnë të shka i bëhen. Ok, Castro, një
një reflektim për djemt e rinj që na janë bashkuar dhe këtë tentativë të disa prej djemve për të shenjuar territorin. I kanë pritur me këmbët e para, shenjojnë territorin si qenusha të vegjël që kjo është toka jon dhe ju duhet jeni shumë të kujdesshëm kur vini këtu. Tani qenusha këta nuk kanë treguar, kanë treguar gjithkohë u ikëri, kështu që këtu i dalun me patjetër në mbrojtje. Katër çunat, katër janë katër personazhe që janë njëri më interesant se tjetri, janë të katër personazhe përfaqësues dinjitos të grupimeve të ndryshme në shoqërinë shqiptare. Katër kërcënime potenciale, shumë potenciale. Mendoj që në dy javët e ardhshme do jenë shumë në hije. Çuna mund vjen keq se me çunat e vjetër jam lidhur më shumë. Por konkurenca shumë e madhe dhe mendoj që deri në ato piksa që çunat e vjetër do fillojnë të marrin në thonjë ai nat gocat e vjetra, sepse gjithë vëmendja e gocave të vjetra do të shkojë te çunat e rinj. Nuk jam as pak fare dakord se do të thuash se ndryshe nga ato të tjerat unë uroj miqardhje e djemve të rinj, normalisht njëjtë si ne ato do luftojnë për pesë vajzat aty, edhe unë mendoj që të fitoj më i mirë, kështu që në fund bravo, fund Orjan, bravo ky shpirti. Orjan, bravo. Orjan, do të shkosh. Ka ndjenë nuk është, nuk është se këtu ta di të shkosh të mashirin ti. Do ishte në vendin aty, nuk ka shëshë tani ti trokim çunave të rinj, kështu që unë kam ushtrie. Unë jam drejtori, e më theja të thash o vla, kush se cilë është për vetën e vetë dhe unë me dëshë duhet i tërgjëm me vepra vajzëve se kush është me i mirë. Shyshe, leni këto palavra që keni, për mendimin tim, shyshe shikoni. Bravo, thënë kjo, ma dhe gjoni fjallë dhe mos më bëni të dalë nga vetja për para djemëve të rinj, sepse unë jam shumë, dasha mirë, se dhe quna, mirë, kam shumë qarta, edhe duhet i them diçka netës që unë mendoj që kostumi nuk bën serios për të bën veprat, që nuk ka lidhje farë veshë, okay. Për mendimin tim. Umor mesajti, bravo, Orjan, mesajë shumë të mira sot, quna, ju shikoj pak të rënuar, nuk dua ta shikoj këtë gjë në ditët në vazhdim. Edhe okay? Unë ja çaj pak Aldin Aurelit, normalisht që do e ndiej konkurrencën. Çunat janë mashallah, kështu që ki frik vëlla, sepse do ta marrin vajzën. E, do ta hypin para ten. I kujtës, tërgo më zjut. E mbyllim. Jo, nuk do thoni më asgjë, nuk do thoni më asgjë. Ka të në eroj jonë komptar, Henri nga them, të lutem. Çdo tradhtar, çdo mashtrues, çdo i pabes mereni vareni në litar se pasar si ti do jetë më i mirë dhe më fisnik, kështu që çuna para se të përfundojë. Okej, e mbyllim kjo ishte maratona e përputhen. Ju falenderoj shumë që ishit me ne. Ka ndodhur shumë gjëra, kemi pasur shumë diskutime në studio, nuk ka qenë thjesht. Por misioni është përmbushur në fund. Kemi 4 djemë të rinj që janë bashkuar studios, kemi 2 pezullime, Alba dhe Enisa, por ne do të shihemi sërish nesër me të tjera zhvillime në programin tuaj të preferuar të dashurisë, duke ju thënë natën e mirë, do të shihemi nesër.